Të e ndërruarë miku Adem Ademi, i që lëshkruan përshëndetje i dashuri Agim Goshi, stafi i Radio Lyres e të gjithë dëgjuesit të kësaj radio. Për mes saj radio e përshëndes djalin tim Valionin për lindjen e djalit. Odeleonit të vogël i dëshiroj jetë të gjatë, shëndet, rritje të shpejt dhe suksese në jetë. Në këtë përshëndetje marrin pjesë tërë familja Ademi nga Mosburgu i Gjermanisë. Në këtë e urim, do të marrë pjesë edhe unë, familja ime, stafi Radio Lyres dhe i urojmë nga zemra o Odeleonit rritën barë, të lumë të rrës bashkarisht me prinder dhe me gjyshër e gjyshe dhe me njerëzit e ti të dashër kudo që i ka. Gjithashtu, urojmë edhe mikun ton Adem Ademi që të betë edhe stërgjysh e katra gjysh, e jetov gjatë e egzoft edhe jetën me, edhe me shumë nipa edhe mbesat e tjera. Këngën e kalën e dorën tonë dhe ne e kemi përgjith një këngë vërtet duke uruar që Adeleoni të bëhet plak i Mosburgut të Gjermanisë atje ku jetojnë. Unë e kam përgjith një këngë nga Shaqir Cervadiku, lindja e plakut. Dhe me këtë këngë edhe njëherë i dëshirojmë lindjen, i urojmë lindjen e nipit e tij e Adeleonit, i dëshirojmë rritën bart, lumtur dhe jetoft 120 vjet. Ta kthejmë këngën në fillim. Urën edhe Baci Bajram, sot u bëftë 100 vjetë dhe pas të jetë lumtur e fatë gjithmonë në jetë. Ushka krizi je hune malet, jenë tu pani njëse në valet, hej, motrat nga gezimi. Hajde bab shikoje, ku kuroshin ton. Ljumi uni ljumi, kush me del për para. Kush do t'i thot babit, jana erdi hala. Hajde omiq, hajde o shok. Mirë se
Rime edhe njëherë për nipin e mikut tim të shtrejt e Ademit, pra për Adelionin e vogël, duke i dëshiruar rritën bar e lumturi në jetë gjithmonë. Për cëllë familja Ademi, andaj nëshe një respekti e di që edhe ju jenit pajtimit që e kam kaluar këngën tuaj, do të shkoj edhe një këngë për Adelionin e vogël, duke i dëshiruar gjithmonë, ardhjën e jetë, suksese, lumturi, zbashku me familjen, me prindër, gjyshe dhe gjithë ata që e duan. Atë, thante, vërtetë, me këtë gëzim që e morëm, me këtë lajmë të lumtur për ditë lindje, edhe njëherë do të shkojmë, do të përfundojmë me një këngë për ditë lindje, por Baci Bajram uron prapë dhe thotë, vërtetë, është gëzim jo vetëm për familjen, por për gjithë, është një shqiptar më shumë dhe pas të jetë të gjatë të lumtur nipi i të nderuarit Ademi. Ka shkruar Baci Bajram, e falenderojmë shumë, e respekt shumë për juve, Baci Bajram, falenderojmë shumë. Edhe unë i bashkangjitem për urimit të për Ademi me ardhjën e nipit të tij në jetë, dëshirojmë edhe 100 tjera shëndet i prift e mbara në këtë jetë. Edhe një rurime, indiruri Adem Ademi. Ne do të shkojmë vazhdim me shyrejt e Belulin dhe gzimi shpisë. Kjo këngë për cilë urimet e mija, urimin e familjes time, dhe bashkëshortes time, anifes dhe të djemve dhe vajzësime, për familjen Ademi, duke i dëshiruar ardhen, duke i uruar për ardhen e jetë nipit e tyre, Adelionit e Adelionit e vogël, i dëshirojmë rritë shpejt, lumtur, dhe të jetë me fatë gjithmonë në jetë. Urritë me prinder, me gjyshe, dhe jetë ofshin të lumtur gjithmonë. Do të shkojmë në vazhdim pra me këtë këngë dhe do të përmbyllim dal nga dal emisionin edhe për sante. Ju mos u largoni, sepse pas pak do t'jetë miku dhe kolegu isni. Baliu. Edhe njerë urime Adelionit ardhjën e këtë jetë e familjes Ademi, gjithmonë vetëm ditë lindje dhe gëzime paqen në familjen e tyre. Shumë
Urimi ju ka përshëndetur edhe miku Arif Gjeloshi, thotë edhe unë uroj nga zemra dhe të linjë e ardhjën e jetë dhe lindjen e nipit të nderuarit Adem Ademi. Një urim ka adresuar në familjen Ademi edhe e nderuar në zonja Sabile nga Suedia, thotë agen urime dhe lindja e djalit e vërtet djalit nipit të Ademit, jetë të gjatë e të lumtur, inshallah ka jetë të gjatë dhe të lumtur gjithmonë. Një përshëndetje na vjen edhe një falënderim nga familja Ademi, thotë falënderit agen për i teje, familjes tuaj dhe miku të Bajram dhe gjitha tyre që na kanë uruar me rastin e lindjes e djalit e nipit ton. Vetëm për gëzime u akthefshim, falënderit shumë. Të dashurmis, po ndahemi me ju me shpresë që keni kaluar bukur natën e mirë e mirë u dëgjofshim në emisione tjera.